Po i morën 3 pikë. Po i morën 3 pikë. Po i morën barazim Italisë dhe Spanjës, ajo është sukses pastaj. Patjetër. Pavarësisht se nuk ke një pikë sipër europianit tjetër, por që ke marrë rezultate pozitive pa diskutim. Ka një Silvini. Sepse dëgjoj që për shkakun sa kur u bë grupi, gjithë flisnin. Grupi Spanja, Franca, Kroacia, as kush nuk përmendte Shqipërinë. Flas për mitë të huaj, ja? As kush nuk përmendte Shqipërinë fare. Në gjithë se kishim dalë parë në grup. Edhe në të vërtetë, nga të gjithë, edhe nga trajnerët kundërshtar, ai që na respektoi më shumë, na përmendi më ishte Dalić. Ndoshta edhe nga që ka qenë në Shqipëri, ka një lidhje, po edhe Ballkana se kupton që ndonjëherë i Ballkanit deri në Prishtinë. Inati, inati. Se është brenda për brenda, ai ka përmend 2-3 intervista. Që kujdes Shqipëri. Kjo është një ekip shumë i rrezikshëm dhe thotë është ndeshja vendimtare. Ndeshja e dytë është ndeshja vendimtare, thotë Dalić. Po është ndeshja e dytë. Ndeshja e dytë është ajo që pak a shumë kemi fat. Dalić nuk e thot, po jo, Shqipëria mbetet mbetet skuadra me cilën. Do banai thotë ndeshja e dytë. Tre ekipet mund luftojnë hapur për 3 pikëshin, a? Po normal, sepse është skuadra më e vogël. Po te ndeshja e dytë sepse ndeshjen e parë luan me Spanjën. Me Spanjën. Kështu që sido që tet ai e ka atë ndjeshmërinë, rrezikun që edhe e Spanjën, ndërsa edhe mund. Ndërsa me Shqipërinë mund ai thotë që un 1-3 pikësh paktën vazhdoj me 3 pikë dhe me Italinë pastaj e kam më të lehtë. Jo më të lehtë në kuptimin e, po që do luaj për me mund Italinë. Pak veta kujtojnë që Portugalia në 2016-ën deri në minutat e fundit u hante të kualifikohej me Shqipërinë, sepse tre barazime dhe vetëm me çështë gola barazhe ka kaluar. Kam përshtypjen dhe pastaj përfundoi fitoi dhe Europian. Italia e vitit 1982, tre barazime dhe Italia e bërë zotit, pasaj mori botrorin, edhe Rafi ekipit më të mirë. Gjithmon Italia në për Europian edhe botrore, ndeshen e pare ka pasur i qikë si të sikletë. Të sikletë. Po pra, kjo është mirë. Po problemi është që sigurisht kemi vërsësit madhe për ato kundërshtarë që kena përballë. Dhe është shumë e rëndësishme, sepse ne do të flasim me dëshirë të jashtëzakonshme që pse jo mos kualifikohemi edhe në grup. Ama është shumë e vështirë. Ne që i kemi prek disa ekipe të mëdha, ne kemi qenë në rangje klubesh, por ku kemi pas gjigant futbollit evropian përballë, që në momentin që ato shfaqin fushtit ka pankthi. Po. Ka pankthi. Sa shfaqet panela atyre. Po, është shumë e vështirë, është shumë e vështirë të luash kundër këtyre lloj lojtarëve me këtë lloj cilësie, edhe pse ne kemi një skuadër me cilësi. Por prap nuk kemi këto cilësia e elitës. Kështu që është shumë e vështirë, ne duhet ta kuptojmë mirë, ne unë për shkakun ledjo që e kuptojmë se çfarë thotë kjo, janë momente që unë pretendoj që ne të japim maksimumin dhe nuk humi masi gjë sido që dalë rezultati në grupe, pse ne duhet vetëm të përgatitemi mentalisht për të përfituar gjithçka që është. Me këtë mentalitet Atalanta fitoi Europa League, ëh, tha po futem Europa Leverkusen, kam çau mbasi. Atalanta ka interpretuar në mënyrë me Atalanta mundi një Liverpool brenda në Liverpool 3-0 me një rezultat plus që e mundi dhe brenda, ëh, apo si lloj dallimi finale me kundërshtarin. Një Leverkusen që kishte kaq ndeshje pa u mundur dhe me një rezultat, pastaj me një rezultat që nuk e priste asnjëri, ëh. Por ai kemi ne dot mentalitetin e një skuadre të vogël, po me zemër të madhe si Atalanta. Kapitenin e kemi të përbashkët. Kjo është pak po e sigurt, gjithçka. Kjo është pra. Pak po e sigurt. Kjo që thoni ose kol është puna e trajnerit, është puna e trajnerit, është puna stafit dhe është puna pak edhe jon këtu. Është edhe e fatit pastaj. Është puna jon këtu që të mbështesim ekipin. Ta përgatitim. Ajo nuk diskutohet fare. Të paktën nga ky ekran, tjerë. Jo, nuk e kam për ne këtu. Po, them në përgjithësi. E po ça tjerë nuk e kontrollo dot. Me panelin që është, ai duhet të jetë emision edukativ që ata duhet ta shohin. Po që duhet ta shohin, është duhet. Un nuk besoj që ka njerëj që i del kundra Silvinos apo këtij ekipi kontar. Po kontra Shqipërisë, po falësh kontar. Jo, po në kuptim ndolla, do ishte era pa. E vetmja gjë që pa të kesh ka ndodhur. Ka ndodhur. Jo, ka ndodhur pa diskutim. Po e vetmja gjë që ka ndodhur këto 2-3 ditë janë mos ndodhi nga marrja e këtyre tre lojtarëve. Kjo është normale. Pastaj është normale. Por pastaj për lojën apo për mënyrën se si Silvino po përgatit ekipin për European, sigurisht që un nuk kam dëgjuar fjalë të këqija. Notat janë të larta, kështu që të gjithë besojmë që ky ekip pavarësisht gjërave të vogla që ka, por që mund të bëjë diçka edhe me këto ekip.